Pacient në Barela dhe të lënë në korridore, Skënder Brataj nxjerr artikullin dhe ngre alarmin. Drejtori i urgjencës kombëtare Skënder Brataj ka shpërndar një artikull nga mediat italiane dhe u bën thirrje që qytetarët të kenë më shumë kujdes pasi në Europë situata e pandemisë po përkeqësohet. Ja artikulli. Shtretër dhe Barela të mbushur me pacientë të cilët qëndrojnë në korridoret e spitalit. Kjo është gjendja në spitalet e Torino sipas Shoqatës së Infermierëve në Itali, ndërsa kanë publikuar edhe një foto të spitalit Maria Vittoria. Fatkeqësisht situata nuk është e ndryshme në spitalet e Rivoli dhe Kivaso. Ne duhet ta pranojmë këtë, shpjegon Francesco Copolella, sekretari rajonal i Unionit. Ne nuk kemi qenë në gjendje të sigurojmë ndaljen e kësaj vale dhe ndërsa po flasim për vaksinat dhe zonat me ngjyra, kushtet në spitale mbeten dramatike. Vaksinat duke pasur parasysh pa mundësin për të dhënë përgjigje adekuate mbetet gjëja më e rëndësishme për të bërë dhe gjithashtu shpejt. Si mund të mendoj të kujdesesh për pacientët në këto kushte? Si mendoni se stafi mund t'ia përgjigje adekuate? Stafi i cili fatkeqësisht sot më shumë se kur duket se ka dhënë dorëheqjen për të funksionuar në kushte të papranueshme. Është e pamundur të trajtojmë dhe ndihmojmë në këto kushte. Vazhdon Capolella ndërsa shton, ne vazhdojmë të paguajmë për jo efikasitetin e sistemit ton shëndetësor. Unë mendoj se kjo është e drejtë dhe sinqertë dhe për të mbajtur mend, edhe nëse duket se është në lajme. Këtë e di mirë punëtorët e shëndetësisë të cilët kanë qenë të zënë çdo ditë për një vit. Ndërsa debati zhvillohet nga vaksinat, të cilat janë shumë të rëndësishme dhe thelbësore, edhe një herë ne jemi të detyruar të vërejmë se mungesa e shtretërve dhe për këtë arsye mbi ngarkesa e njerëzve të shtruar në dhomat e urgjencës, kujdesin intensiv dhe pavionet spitalore të shoqëruara me një mungesë dhe personel, veçanërisht ai specializuar, por jo vetëm, larg standardeve të sigurisë, padyshim që rrit rrezikun e mungesës së trajtimit dhe për këtë arsye rrezikun e komplikimeve dhe madje ato të vdekjes. Të gjithë vazhdon ai shpresonin që pas valës së parë të pandemisë do të kishim ndërtuar një sistem më të mirë shëndetësor, por nuk ishte kështu. Të specializuar në kërkimin e zgjidhjeve vetëm kur lind problemi. Edhe nëse sot disa kushte duket se janë bërë norm, taft për ta bërë atë disa herë për ta harruar shpejt përsëri. Por kush i ka fajet, gjithmonë janë të dikujt. Për drejtorët e presidiumit, faji është i drejtorit të përgjithshëm, i cili adreson fajin qeverisë. Fakti është se ai që duhet të paguajë pasojat janë operatorët dhe qytetarët, përfundoi ai.